Jemi rikthyer në studio dashur miq dhe në këtë pjesë të dytë kam një 64 vjeçare, quhet Katerina. Imazhi ka vendosur ta mbulojë dhe ne respektojmë vendimin e saj. Kërkon ndihmën e këtij emisioni. Mirëmbrëma zonjë. Dhe mirë se ka ardhur në studion e emisionit Pa Gjurmë. Të rrëfejmë jetën tënde sot. Historinë time është shumë e dhimbse, e trishtuar prej 41 vjetësh. Por bashkë me mua është dhe avokati Eduard Mullaraj, pasi kam nevojë për ndihmën e avokatit. Mirëmbrëma. Edhe një herë avokat. Pasi në pjesën e parë bashkë folëm për humbjen e ylli Elmadit dhe tani do flasim për këtë 64 vjeçare. Përshëndes dhe psikologen. Mirëmbrëma psikologe. Mirëmbrëma Odeta. Të falenderoj që të kam mbrëmjen e sotme në këtë studio. Faleminderit ty. Do të trajtojmë një histori të trisht të një zonje të dhunuar prej shumë vitesh. Por e dëgjojmë rrëfimin e zonjës. Jetë njeriu. Jam e dhunuar. Ishte një vit martesë. Më lindi djali, jam nënë shumë e dhunuar. Ishte i pa punë. Sa filloi punë, filloi duke më dhunuar. Bënte xheloz. Thoshte Katerina, ti ke punuar në spital. Kam punuar infermiere në shëndetësinë e rrethit mat. Dhe aty u njohë me bashkëshortin. Po, u njohë me mbledhësi. Babai vetë më pasi infermiere. Çfarë viti lidhet kuror bashk? Lidhem në vitin 70, në prill të 79-s. Në prill të 80-s, në 19 prill, lindi djali. Solloni jetë fëmijën e parë. Fëmijën e parë. E kam 39 vjeç. Kur nisi dhuna në familjen tuaj? Dhuna në familjen time nisi. Isha me një kasolle, kom çu nga materniteti djali me një kasolle me qira. Edhe ai ishte në fshat. Unë 3-4 muaj kom net që isha 7 zonë me djalin, kom net në dhomën e beqarëve, pa shtëpi. Një vit gati. Si ishe martes koti. Martes rrugash, si i thonë. Edhe gjithmonë më dhunonte 16 vjetë. S'kum bëma, veç që më kom linë ato 3 fëmijë. Përse ju dhunonte? Si nisi dhuna? Si nisi konflikti? Veç vite, pra si gjanë. Thyvi një gotë, thyvi një pjatë, a i do të më dhunonte. Vite nga shtëpi, do meshim rrugë më shkuke mamaja vetë, e do më dhunonte rrugës, se zide makinë. Sa të kishte një shkas, si se hecë të punë, a i do dhunonte mu, për shtë gjanë. Meshim rrugë, shkoshim në mërtë, ndasëm, kur na binte rruga, ke prindet e mija, i zvinte asë një herë. E ku mor djalin që ishë 4 vjeç për dore, shkosha se kisha fshat maman time, kisha të martu me maman, se unë jam rrit jetime vetë. Ju vetë jeni rritur jetime? Jetime, po. Nuk e keni njohur babain? E kanë rrit. Jo, më kalon në barkun e mamas. Mamaja më shmartu. Nga ajo që kisha rrit vetë jetime, humba jetën time, një bashkëshor dhe musë, në Trekanshin, dhunë, sklave pune, edhe sklave tratije, mu s'kisha bashkëshort, përse kisha për emën, për formalizën bashkëshort. A i dhe bënte dhunë. Unë visha nga puna, dhe bësha punët, a i veç rritë të kështu të si kriminell. Pa të qesh, pa gjonsi, edhe e muloshan në votërës, ku kisha një dhomë që i frishë në hashën, e prishën në një dhomë, që më dha shtetin krytë 3-4 vjetë, 7 vjetë. 10 vjetë këmë nëtë një dhomë. Nuk mendove njëherë të shkojë në polisi ta denoncoje? Se mendova se ishte mentaliteti të përsekutoshin fare fisin në të kohës. Se mendosha gjose isha rrit vetë jetime, se për 7 vjetë më fali sëti, më fali nga natyre dhe nga ashtë më fali 3 fëmijë. Isha rrit vetë për mirë, dhe ta humbi jetën tash për këto fëmijë. Vetë të rrisë me prindër të dyja, se ishim të barabat ekonomikisht, po legun e mandaj 5.500 lekë me rëshaun, 5.500. A i në shkollë të mesme, unë që në shkollën profesionale, për infermierë dhe të mesmet. E ku mërë nga krasta mërdaneshit, ekonomistë. Shpine ku më hapë dhe, me gjithë sakrificat, me gjithë... Ju më pas erdhët për një jetë më të mirë. U vendosët në Bathore, në këtë zonë, blet një pronë. 15 vjeqe, po. Qa viti ka qënë në momenti që keni ardhur në këtë zonë? Ku më ardhë në fundin e 93-shit. Në fund të vitit 1993? Në 93-shit, po. A i ka ardhë të maru në 93-shit. Në fund në vjetor, janar, 2 ditë para vitit 3. Pilot e 94. Se nuk erët bashkë si familja, por erë dhe ti në fillim me fëmijët? Po bashkë, unë se rrysha veni se kisha blej një kasolle, kisha blej me një ndëllim tokë, shita palatin në Borrell. Kërë 10 vjetë e mëra një palat, një ta 6 vjetë një palat, para brikat. Shita ata dhe mëra tokën në Borrell, në Tiranë. Dhe ndërtuat aty një banesë? E rujta unë, e rëja unë, sklave, vesh të punu, vesh kanalet e Bathores që më hyshin mrena, më shante me disë Bathores. Më shante një punë më lente më ndërzim,
Pse se ke bone? Më dhunonte, disa herë këm tentu të vras vetë. Po dhe shë, rrisë fëmijë ti, për fëmijë ku vetë. Gjeje rrugën më të shkurtër për vetmohimin e jetës tënde. Dhe nuk gjeje rrugën për të vajtur ke policia për të bërë denoncimin. Vitetur, denoncimin e këm bosh ashti me policia, këm bërë divorcin. Sa e thjerë policia e fotën mrena. Shkej djali e qiti. Edhe divorcin me policia ka dalë në 2017, në janar, 6 janar, ka dalë të mbra me dislaqë. Ka tentuar të vrasi? Të vrasi në 2017. Dhe ai vazhdon të jetë i lirë? Ka dalë, po se që në polici. Më ka dhënë unë me 12 prill, me 10 prill ishin pashkët. Në erë në 12 natës, më dhënoj, me thyu dhere. Çfarë moshe ka ky bashkëshorti juaj? Me 6 punë para me një shkurt. Jeni bashkëfushatarë? Me 65, po. Unë jam 64. Dhe në 93-shit, ju më pas kaluan vitet, arritët të ndërtonit një shtëpi në këtë zonë, në Bathore. Hapët dhe një lokal. Ti ke punuar shumë, ke sakrifikuar gjithë shka për të rritur fëmijët, 3 fëmijët. Po të e grusi këmë pa natit. Ose më dhe e fëjëri. A i vinte flinte, më lente punën lachin që bëshën gradacielet, të bësh pijat e lokalin. Edhe hikte më hyshe bëshë punë të shpis, edhe vite më kërkon të lëguris. Po atë shko, a ishe dilte të bret, ka i dënë të qefë, se ishte i lirë, a ka bëjet privatën e mund të jetën. U ku bëjet, e presë këto me më burë pa ekra. Ekonomikisht për e bartë, bile punë të nanës e të grusi, ku më bënë gjithë më natër, edhe i pako kafe, ku më pjek natër. Edhe e ku më blu natër. Ku shko, kisha marrë u kretë punë të shtëpisë. A i shlinte, e gjithë të këthy gratë tjetër. Kotë, për formalizëm. 26 vjetë. Kom shku 2 herë në plash me ta, në talet lejsh dhe në himar, dhunë papa, 26 vjetë si s'ka që s'ka. Edhe në ditët kur shkoni për të pushuar avokat, a i e dhunonte dhe shumë e rëndë. Dhunonte gushin. Më vjen shumë keqë, më thuaj punt e grua si bëja natën dhe punt e burrit isha detyruar t'i bëja ditën. Fëmijët e tu, se i ke nëzirë në jetë 3 fëmijë. I kam si ndërlita fëmijë, po s'kim Po, që bërë. qëfar qëndrimi banin në momenti kur babai ushtronte dhunë dhe jush? Në zbëdhëshim fare. Nuk dilni fare? S'kimi që i bërë, të shime ma. S'kimi që i bërë. Edhe të sot, që më ka dhunu dheri me 12 prill. Vesh të ashti, me 24 shtatore, këmë denancë në polici, 3 herë këmë po denancë. Për posë Po ke dhunës... marrë urdhër mbrojtje, më falë, Po së më dhanë urdhër mbrojtje se unë këmë qenë edhe nume në prill, komplet, Po? ftyra, dhe s'kom shku për fëmijët. A i kishte armë heshtjen time, armë të ftoft, e kishte armë, edhe tratin e mbante me dhunë kundër me. Kur e zbuluat, që dhe ju trathonte? Ka 10 vjetë. Kamarierin që ajo kishte marrë, e pusonte në lokalin e saj, se ju kishte dhe një lokal. Po pra, lokalin, pra, lokal. E keni kapur bashkëshortin. Po, kom ka. Por fëmijët në atë kohë, sa vjeç ishin? Zoshin, fëmijët ishin, ishte 20, kishte djali 6 vjetë, 7 vjetë gocën. E ka 4 Po si vjetë. reagoni fëmijët, kur merrnin vesh që babai i tyre dhunonte nënën e tyre? Si bën fare, pa zanë. Si që më trathona e që nuk i më bëhuza, as i zanë. U që dite. Nuk e ke mbështetjen e 3 fëmijëve? Jo, Ku ndodhen sot 3 fëmijët e tu? tu Shqipëri, me mu. Në lagje i kam 2 gocët, që unë i bano me mu. Po kur të shikojnë ty të gjakosur, Po, të dhunuar, fare. nuk shkojnë këta fëmijë në polici të denoncojnë? Mos i fëlti. Mos i fëlti. Po marrëdhëniet me babain, si i kanë? Mirë i kanë vjej, sa për si e faqe. Kur vjen e i janë fëmijët, dhe unë e hikë për shpijes, nuk rrim me ta. Dal jashtë. Në bazë S'kemi gjithjes, arë, ka 5 vjetë festa vitit të ri, as bajram, as vit të ri, se ne jemi muslimane, as i gjo. Se nuk u shkoj unë në tavolinë. në bazë gjithjes martesës, ju ku jetoni? Jetëm, aty jetoj. Në të njëjtin kul? Në të njëjtin kul? Në të njëjtin banes. Ndërsa fëmijët janë martuar, Po, kanë kryuar familjet e tyre. Djali rri aty në shtëpi katin e parë, ose në rri. Pyesim Klorindën, psikologen ton. Keni folur me Katerinën dhe përpara se të hyni në transmetim. Kush është komenti juaj? Kjo zonjë është në një situatë shumë të vështirë. Jeton me ish bashkëshortin ende, ka frikë të jetoj, ai e dhunon, e ka dhunuar. Dhuna në familje ka rezultuar një problem madhor në shoqërinë shqiptare gjatë gjithë viteve të fundit. Dhe kjo është një temë që citohet përsëri në emisionin e sotëm, përsëri dhuna në familje.
zonja Katerina ka ardhur të kërkojë ndihmë, përveç se gjithë dhunës që ka ushtruar bashorti, mund të përmend që janë disa nga format të shumta të dhunës, sepse dhuna ka format e saj, ku kam abuzimin fizik, abuzimin emocional, psikologjik dhe ekonomik, ku zonja Katerina i ka të gjitha format e dhunës në familjen e saj. Klorinda, kjo zonjë, kjo 64 vjeçare që kemi mbrëmjen e sotme në këtë studio, jo vetëm është dhunuar psikologjikisht dhe fizikisht, është përçmuar, ka tentuar të vrasi veten e saj, kur i ka kërkuar bashorti divorcin, ai ka tentuar ta vrasi dhe vazhdon të jetojë edhe sot e kësaj dite me këtë zotëri, me babain e 3 fëmijëve të saj. Po, këtu do ndalesh në fakta Odeta, sepse dhuna në familje nuk i dëmton vetëm njerëzit fizikisht ose emocionalisht. Ajo i dëmton në mënyrën e saj më të mundshme të përçmimit, të shtypjes, kur sjell dhe vetbesimin e ulët tek viktimat e saj, që në këtë rast kemi zonjën Katerina, e cila është e dhunuar nga bashkëshorti. Duke patur një vetvlerësim të ulët, zonja nuk ka ditur domethënë cila është mënyra ose zgjedhja e mundshme të situatës të krijuar. Kjo bën që ajo të humbasi fuqinë, të gjejë një zgjedhje të mundshme dhe të krijojë një situatë sa më të mirë për gjendjen e saj, por dhe për fëmijët, duke thënë që ajo kishte edhe 3 fëmijë ato. Pra, ajo që më bën përshtypje janë 3 fëmijët. Sot janë rritur, kanë familjen e tyre dhe nuk e mbështesin këtë nën. Mbështetja që ne mund të themi që fëmijët mund t'i kishin dhënë, ishte një mbështetje morale ose një mbështetje në fjalë nënës, duke patur këtë dhunë, duke e parë sa ta jetonin në atë kohë me nënës, se dhuna ka filluar që në lindjen e djalit të parë, siç shpreu zonja Katerina, dhe ata tani kanë krijuar dhe familjen e tyre, duke qenë se janë dhe vetë familjar, do ta kishin mbështetur nënën. Dhe ajo që unë vura re dhe dëgjova dhe prekem nga kjo që zonja e ka bërë divorcin jo më pak se një muaj, para një muaj. Dhe dhjetor të vitit kaluar ka ndodhur divorci. Po, dhe duke qenë që ajo ka duruar në gjithë këto vite, dhunë psikologjike, dhunë morale, dhunë fizike, fëmijët duhet të kishin një mbështetje sa më të shumë për nënën e tyre. Dhe është situatë shumë e vështirë, vazhdon të jetojë ende me dhunusin e saj në të njëjtën shtëpi pasi nuk është bërë ndarja e pasurisë, por këtë gjë do ta diskutojmë më vonë avokati. Unë të falenderoj psikologe për komentin, nuk e di nëse ke diçka për të shtuar ose të japësh një këshill kësaj zonje mbrëmjen e sotme ku duhet të trokasi, në cilin institucion, ndihet e friksuar, thotë nuk flet dot. Më duket sikur do vit më hapi derën, të më vrasi, pasi e ka bërë këtë gjë ky zotëri disa herë. Në fakt, jo vetëm për zonjën Katerina, por edhe për të gjitha gratë që ndihen të dhunuara dhe janë të dhunuara nga bashorti, mendoj se siguria rritet kur ju bëheni të vetëdijshme për ngjarjen ku jeni dhe ju duhet të gjeni një plan shpëtimi, ku vetë zonja Katerina e ka gjetur edhe pse mbas kaq vitesh një plan shpëtimi që ishte vetë divorci, duhet të bëjmë pyetjes vetes që unë jam e dhunuar, ndjem keq, ndjem e pasigurt, duke qenë për krah një individi të tillë, po kur jam pak të individ, a do ndihem më i sigurt, duhet ta provuar këtë gjë dhe gjem në mënyrën më të mundshme që të jemi sa më të lumtur, sa më të qetë shpirtërisht, por dhe fizikisht jo të dhunuara. Të falenderoj Klorinda. Faleminderit. Katerina, po fëmijët janë dhunuar? Thash, vetëm vajza është dhunuar. Vajza është dhunuar. Vetëm vajza është dhunuar dhe fëmijët gjithë të ngjarjet që kom pas ti thot mos i fal. Po si më mam të riun e këtu me ju mos i fal. Të shoh burrin të kthy, shko me disditë se kthehet si sharlatan. Pra ju zbuluat edhe tradhtin më pas. Po, edhe tash ka 10 vjet prap shkon ai kujt qefi dhe i di se ku i ka. Po sa vjeç është bashorti juaj? 45 vjeç. Po te familjarët tuaj nuk kërkoni të ndihmë? Kom kërku ndihmë ke vëllezërit e vet, s'kemi çfarë bëjmë. Te familjarët e tu? Jo, po më ka ndaj, më ka 20 vjet me vllajt. Nuk më leje, sa e ka kozu fjallë të pishta vllajt që të më daj mu me ta, që mos të kemë arrali, mos të shofin. Edhe ka 20 vjetë që së më i vllajt. Në momenti që juve u goditët në bashorti me shishen me akull, vajtët dhe polici. Po. E arestoj policia? Po, e arrestoj. E arestoj. Arrestoj. E nëzori djali. E nëzori? Po. Nuk u dënua? Edhe u talëshin me mu policia. Ka që shumë e këtë rrutit që këta rriat i se je mirë. Pra, dhe policia nuk e ka kryer detyrën e saj? Ja. Pjesë tjetër... Shkum një gjikat, edhe për brajtje. Do ndalesha, më falë, pak Katerina, do ndalesha prapë dhe për dhunën familje, janë shoqatat, organizatat e grave që mbrojnë dhe luftojnë dhunën familje. Ju, pse nuk keni trokitur në njerë, sepse profesionin që ju keni dhe keni pasur, është një profesion shumë fisnik, shumë i kërkuar,
që ti shërbesh çdo lloj Ka punuar vitet e tëra infermiere. Pra çdo lloj pacienti me të mira dhe me të këqija do të thotë që do të jesh e zonja dhe për veten tënde dhe kërkohesh në të gjitha strukturat edhe në këto organizatat dhe shoqatat e dhunës. Po. Të falenderoj avokat. Unë kam qenë mbyllur si tamam sklave pune në rrethimin e bathores. Unë dua më mbrojtjen e jetës tuaj. Ka një vit që kom shku ke Ministria e Drejtësisë, ke dhuna kundër grave, Po? edhe kom kërku një avokat, s'ma kanë dhënë. Po jo, duhet të takosh gratë që i kanë organizatët e dhunës, që mbrojnë në dhunën familje. Katerina, në E kom mbrojtur në dhunën, s'kom shku. Nuk ka shkuar asnjëherë ta denoncoj. Me dhunë, Është gjakosur. komplet. Në vitin 2014 vendoset të jepje sërish shans bashortit, duke i thënë t'i lindë të gjitha Edhe në polici. dhe të rikthehej tek ju, Po. ku të pleqeronit bashk. Po. Pse ja dhe këtë shans sërisht? Ja jap këtë shans që thosh që me vit të turp të dahen të diversohem këtë 42 vjetëve. Me gjithë të jesë, se i kom shërbyt që e kom pritë. Dhe ishe gati të duroje dhunën Po, prap. dhe mos të shkojë drejt divorcit? Mos më paragjikoj njerëzit që o divorso. Bëri përshtypje, por jo dhe shumë, vetëm fjala që zonja Katerina tha që unë e denoncova dhe troqa prap denoncimin, është një situatë që e dëgjojmë shpesh herë nga zonjat e dhunuara. Kur ju e merrni guximin e parë që bëni një denoncim për bashkëshortin tuaj, për zotriun që ju dhunon, a mundet që të ketë një falje për një person që ju ndjeni kaq të dhunuara fizikisht dhe përsëri ju e merrni këtë alternativë mund të themi, por përsëri ju jeni në një gjendje fizike, psikologjike, morale të shkatruara nga i person. Se troqe denoncimin? Se, po. Të vinte turp, të vinte fëmijët, apo e doje këtë zotri? Po, e doja me gjithë shpirt, se e kum dash me ajt me trati e me shamat e me dhunë, unë e kum dash me shpirt, se isha jetime për hitë fëmijët. Se kom pas dashurimat njëri, s'kom pas sa gjithmonë me dhunë e me trati, e sklave, ka për dërë. Ne kur herën e parë kishtë për të fillu dhunën, kur filloshin punë bashkë, 26 vjetë të bathores për së bafshin e Allah, se atje isha veçën, ato për së bafshin e Allah. Po, më tregoni. Herën e parë dhunën, pastaj vetëm për hir të fëmijëve, se i kom të martu fëmijët e mos nga krushit. Mos ta bëj këtë punë. Dhe në 2016... Të pleqeroj prap me ta. Të pleqerosh. Por në 2016 ti e more atë guxim dhe ju drejtove gjykatës. Po. Kërkove divorcin. Po. Kërkova divorcin. Kur e mori vesh bashorti që ju drejtove gjykatës dhe kërkoi divorcin, si reagoi ai? Doli me mvra, pra. Doli me mvra, më shkëllësjen djali, palesë që në ishte bojë, me ditë. Marrë efekt në ngjarje. Çfarë ndodhi? Nga kati dytë qëlloj me një karike, moj kurvë mu, lafet për të dyra. Edhe më doli me disë lagje dhe shkëllësjen djali, ka hy djali ja ka fotë, jo me të rrafme. 3 ditë e ka rrujë djali me gjithë vlanë e vetë në qelës, se dhe ta vrasë. Dhe në polici nuk shkua të denonconit? Jo. Pra Kjo shumë e rëndë, avokat. Ja lash djali. Do të shofim, jo, unë pash 2 momente. Pash momentin e parë, kur ju vajtët në polici, mbasi ju goditi me shishe, dhe atje troqe denoncimin... Edhe pa dunu me disnatës. Po, pa qka se nuk e lejon, pa qka se ligji nuk e lejon më që edhe në qofë se ju si denoncu se e trishni denoncimin, policia së bashku me organet gjyqësore do të zbatojnë vendimin dhe duhet ta dënojnë atën. Pra, policia e ka shkelur 2 herë ligjin. Kjo ka lidhje dhe me korupcionin brenda organeve të policisë. Pjesa tjetër që kisha ka të bëj me zgjidhjen e martesës. Pjesa tjetër që ka bëj me zgjidhjen e martesës, me gjithë të rrezik dhe me gjithë të probleme që ju keni gati 20 vjetë që dhunojni, zgjidhja që bëri gjykata prap nuk është e dur, sepse të ka lënë përsëri në mes të zjarit dhe pse të ka dhënë një fletushk për zgjidhje martese që nuk është asgjë, ka lënë përsëri në mes zjarit. Nuk të ka dhënë një strehim, qoftë të përkohshëm. Avokat, në dhjetor të 2018-ës... Nuk e ke prodhuar në këtu, më tha nuk e ke denoncuar. Në dhjetor të 2018-ës ndodh divorci dhe qëndroni bashkë, keni 6 javë që qëndroni bashkë në të njëjtën banesë. Ju ka dhënuar gjatë kësaj kohe? Dhënu jo, po... Për buzje. Me fjallë trana, për buzje, për talje, hajde të pim kafe, më tha pardje. Unë të pi kafe me ti? Hikmër thash mos me dilë për para. Si e keni darë atë banesën të 2 bashkë? Të 2 bashkë? Se keni dukat që ju jetoni katë para, një katë dytë? Po, ushqimin. Ja, unë ha veç.
Ju hani më vete në dhomë, ha? Po, në dhomën time. Dhomë tënde. Ndërsa djali me baban hanë bashkë. Dhunë unë si e babaj, ha më atë. Unë që jam drejt 20 vjetë lufte, u hadhe. Po të ardurat financiare, si i keni? Pensioni nuk më mërë djali, as i legë, edhe pensionin më përmerë. A i mërë qëra në lokalit e, kur ti dojë qefi ma epë, mu i pjesë qërat, ose s'ma e fare. S'kun që i bëjë të djetë. Dhe keni ardhur në këtë studio, mbrëmjen e sotme, keni rrëfyer këtë histori, sepse nuk dua t'ju prek shumë për t'ju bërë pyetje, sepse kam shumë pyetje për t'ju bërë, por realisht nuk dua t'ju a bëj, se ju prek. E di që s'keni thënë as çerekun e asaj që keni përjetuar. Ju besoj për këtë gjë. Keni ardhur në këtë studio, çfarë kërkoni nga dy specialistët tanë? Unë kërkoj dhe përshëndes ty, avokatin, e gjithë stafit. Unë falenderoj me gjithë zemrë që më hapët dhe në krytë 22 vjetë. Për këtë, po jam një dalë viktime kësaj. Martese edhe, për fmitë. Fmitë i kam, po fmitë s'me kam përkrahë. Mama ti mos në vjudegoj, mos i fëtë farë. Mos i rritë në shpi, mos i fali shumë. A me tonë që mund të jetosh në një organizat me gratë e dhunuara? Më vete? E pranon këtë? Jo, se pranoj do të si përre që pëthot fëmijas. Ju jeni pensioniste? Po. Ka dhe institucionet të tjera? Shtëpia e të moshuarve? Alternative, po. Që mund të shkoni atje, nuk keni pse të qëndroni në një banes që dhunoheni, përçmoheni nga bashkëshorti, nga fëmijët. Po, fëmijët nuk përshërë, pas kemi qaj bërë. Mi legojnë, ti mos i fërë. Se si ri me ka 10 vjetë që unë i fkas të krehet me mua, njëri së krehet. Vazhdoni ta kërkoni dhe sot të krehet? Po se keni bërë divorcin? Se këmë bërë divorcin, pra. Vetëm mos lajë. Po, kemi ardhur në fund, shkurt të lutem, Klorinda. Ftuar zonjën Katerina, se duke ardhur në këtë situatë që ajo është, duke kuptuar gjendjen e saj, është që ajo është ndikuar nga faktorët e jashtëm. Faktorët e jashtëm ditët e sotme ndikojnë shumë në jetën tonë të përditshme, të cilët janë morali, familja, njerëzit përreth, shokët, shoqëria, por dhe fëmijët. Po kam përshtypjen se i dhimse dhe djersa që për vitet e tëra ka dhënë në atë shtëpi, ka punuar dhe në fund të fundit e meriton avokat. Ka pasurinë e saj dhe duhet ta marrë. Pra ju nuk pranoni të shkoni as në azil, as në një qendër të femrat e dhunuara, të jetoni aty, me shoqe. Që të rigjesh vetë një, në radhë parë. Për kohësisht apo për gjithnisë? Jo, për gjithmonë. Por mund ta nisi për kohësisht, të stabilizohet dhe më pas do e gjykata, sepse nuk është bërë gjyqi ndarjes së pasurisë në këtë familje. Absolutisht ajo do marri pjesën e saj. E kom të pa legalizu me shtëpi. Lokalin e kom të legalizu, shtëpinë e kom të pa legalizu. Që ka probleme të tjera dhe në këtë proces gjyqësor. Por ne jemi gati të ndihmojmë, të çojmë në një institucion ku ti të qëndrosh për disa kohë. Sepse jeta juaj është në rrezik. Dhe mua më dhimbsesh kur të shikoj sot, i 64 vjeçë. Flejme kërë për vazin. Ka nga s'kom të gjithë. Katerina që gjithmonë ka një zgjidhje, gjithmonë ka një zgjidhje mbas një situate kritike. Jemi gati pas emisionit të marrim ne masat, të çojmë në një qendër? Po. Jeni gati përkohësisht? Jam gati. Jam gati shumë. Dhe do bëjmë të pamundër. Si kom pyet fare fëmijën, s'do të pyes. Do bëjmë të pamundër. Të falenderoj. Ai ju ka përçmuar gjatë gjithë jetës. Edhe kur keni qenë infermiere në punë, keni qenë re në moshë, ju ka përçmuar, jo sot ti mund batë Tiranës, se ka ardhur. Të falenderoj Katerina. Pas emisionit, së bashku me avokatin dhe psikologën, do lidhemi me këto qendra që ju të shkoni dhe të qëndroni për një kohë. Të falenderoj. Ju falenderoj avokat që ju pata mbrëmjen e sotme në këtë studio, të falenderoj Klorinda, të falenderoj Katerina që të pata në këtë studio. Pas si të hedhim siglën, do lidhemi me këto institucione së bashku me avokatin dhe psikologën që të çojmë në një qendër ku të qëndroni për disa kosa dhe ju të qetësojeni me shëndetin tuaj, por dhe të zgjidhen ato probleme që keni në familje. Kemi ardhur në fund, takohemi nesër dashur miq, deri atëherë natën e mirë.